Mirëmbrëma. Mirëseerdhët edhe sonte në pak nga të gjitha. Do të jemi edhe sot në ekranin e Radio Televizionit të Korçës për të mirëpritur të tjerë të ftuar e për të folur për tema shumë interesante. Kur në puntatat e këtij emisioni kemi ftuar artistë të rinj apo të vjetër dhe jemi përpjekur shpeshherë të diskutojmë për artin, jemi përpjekur ta shpjegojmë atë, kemi arritur gjithmonë në konkluzionin që arti në të shumtën e rasteve nuk do fjalë, nuk ka shpjegime. Më vjen mirë që edhe sonte kam disa artiste të reja, një pjesë e tyre me krenari e them janë korçare, artiste të lindura, të cilat kanë befasuar publikun në Tiranë me hapjen e një ekspozite krejtësisht të veçantë. Në ndihmën, ndoshta dhe mbikëqyrjen e një artisti të jashtëzakonshëm si profesor Shpend Begu, kuratori kësaj ekspozite, ato kanë mundur të hapin një ekspozitë që ka tërhequr vëmendjen e publikut dhe që ndoshta në të ardhmen do të ketë kërkesa për të hapur edhe në qytete të tjera. Si ka filluar kjo ekspozitë? Cili është qëllimi i hapjes së saj dhe objekti kryesor? Do të ndiqem tani përpara se sa të prezantoj artistet që i kam të ftuara sot në studio, një video e cila në fakt na tregon për përgatitjet e kësaj ekspozite, që nuk është një ekspozitë si gjithë të tjerat, pra është krejtësisht e ndryshme llojin e saj, dhe që është dashur jo pak, por gati 3 javë për të ngritur deri në formën e saj të plot. Do ta ndiqim këtë video dhe do të rikthehem më njëherë për të prezantuar artistat tona. Shumë element ka aty brenda për cilat do të na duhet të flasim gjatë sonte. Ndaj më njëherë po prezantoj artistet të cilat janë bërë bashkë për këtë ekspozitë. Kam kënaqësinë të kem sonte në studio Marilena Rusin. Marilena, mirëmbrëma, mirëseerdhe. Shëndetje, faleminderit. Kënaqësi që të kam të ftuar në studio një gjysmë korçare dhe një artiste që do të na flasë gjatë për këtë iniciativë shumë të rëndësishme tuaj dhe ndoshta të parën. Po, ka qenë e para. E para, dhe shumë e rëndësishme. Po. Mirë, Erisa Hysenaj. Erisa, mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam të ftuar në studio. Dhe Vikena Kristollari. Vikena, mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam të ftuar në studio, një tjetër korçare, ndërkohë që pak më vonë do të na bashkohet edhe një vajzë tjetër, Melisa Nevruzi, e cila për disa arsye nuk mundi dot të vijë nga Tirana në Korçë, por natyrisht do të na bashkohet në një lidhje Skype për të ndarë me ne edhe ajo eksperiencën e saj bashkë me shoqjet e saj. Një ekspozitë krejtësisht e veçantë ku duket që nga ato që do të diskutojmë figura kryesore do të jetë femra. Po, figura. Si u bë bashkë ju një herë të katërta? Ne të katërta në bashkovi universiteti. Dhe pam që në bisedë sipër kishim shumë gjëra të përbashkëta, siç është edhe dashuria për artin, dashuria për të krijuar, dashuria për të përdorur artin si një mjet që sill ndryshimin në botë. Dhe ideja për ekspozitën erdhi gjithashtu shumë rastësisht tek bënim një bisedë. Dhe kështu nisi gjithçka. Çdo gjë nisi krejt rastësisht, shoqëria jonë, ekspozita. Por me qëllimet e veta, me një qëllim kryesor, po. Ndërkohë që ende jeni në proces studimi, sapo keni përfunduar vitin e dytë dhe rallë ndodh që artistët të marrin si përmarrje të tilla, ekspozita të tilla, të cilat kërkojnë kohë, kërkojnë shpenzime, kërkojnë natyrisht një mbështetje nga artistët të cilët kanë përvojën e tyre. Ju si gjetët mbështetjen e kuratorit tuaj? Mbështetjen ne kemi studuar fotografi me profesorin në vit të parë
Dhe si të thuash, fotografia ka qenë, ne kemi pëlqyer fotografinë deri në atë stad. Profesori na bëri që ne të dashuronim fotografinë, të shkonim më tepër. Dhe normalisht ne kemi marrë një subjekt i cili nuk është trajtuar më parë nga ne. Dhe donim ndihmën e dikujt që të na udhëhiqte, qoftë edhe mënyra e kompozimit, qoftë edhe materialet që do përdoren, qoftë edhe ndriçimi, dritia, të gjitha. Kështu që ne kemi pasur profesor një cili na ka udhëhiqur, si thua, në këtë rrugë. Që do ta kemi profesor Shpendbegun pak momente më vonë në lidhje Skype për të ndarë dhe ai me ne këtë eksperiencë. Ndërkohë Erisa, në qendër të ekspozitës në fakt është mënyra dhe këndvështrimet e ndryshme se si ju e trajtoni figurën e femrës. Herë të brisht, herë të fort, një figurë e cila prit vërtetës është dhe vetë ekspozita është ideuar në një shtëpi dhe do të flasim se dhe ajo ka një histori të bukur në një shtëpi që ende qëndron në këmbë në Tiranë, në një shtëpi e cila duket që në çdo moment ka nevojë për aromën, për figurën, për prezencën e një femre. Nga keni marrë shkak pikërisht për të pasur në qendër figurën e femrës? Po, ne në fillim fare kur kemi biseduar për hapjen e ekspozitës, donim të merrnim pikërisht femrën për shkak të ngjarjeve që ndodhin me femra dhe me mënyrën se si femra trajtohen në shoqërinë tonë dhe si trajtohemi edhe ne në shoqërinë, si jemi dhe femra vetë. Edhe menduam se ishte një goditje shumë e mirë për shoqërinë, që ne të merreshim me trupin e femrës dhe ta trajtonim trupin e femrës si formë arti, si vepër arti dhe ta ishnim atë keq kuptimin që kanë femrat në shoqëri. Dhe ta merrnim bashkë me elementet grafike që ne i kemi futur trupit të femrës në fotot që kemi shkrepur dhe ta kthenim tamam në një vepër arti për ta bërë dhe i femrat të kuptojnë që ato vetë janë vepra arti. Ky ka qenë qëllimi jonë që në fillim dhe me futjen e elementeve të tjerë si me futjen e Edgar Allan Poe që morëm në shtëpinë e ushqyerjes. Që do të flasim se është shumë interesante dhe po, shtimi elementeve të ndryshëm edhe me ndihmën e kuratorit normalisht që na ka mbikëqyrë dhe na ka ndihmuar shumë gjatë gjithë procesit. Futëm elemente të tjerë për ta bërë ekspozitën dhe për ta kapur konceptin në mënyrë maksimale, për të arritur perfeksionin në këtë koncept që donim ne të arrinim. Ndërkohë, Vikena, besoj ju duke qenë një grup keni ndarë punët, detyrat tuaja. Si arritët, se cila ndoshta ka specifikat e veta, si arritët dhe pastaj të bëheshit bashkë? Se cila nga artistët, pra gocat, ka mënyrën e saj të shprehurit të vetes në përmjet fotografisë. Dhe se cila nga ne ka jo tema, por shkrepje të fotografive të ndryshme. Dhe kjo na bën, do më thënë, ndryshimi, na bën ne bashkë, sepse se cila nga ne është e ndryshme në shprehin e artit të saj. Ndërko, vetë, qarë dëtyre kisha? Ne jemi marë pak e shumë me qdo gjë, pak, nga pak nga të gjitha. Pak nga të gjitha. Duke nisu nga pastrimi shpis, vendit kubë, pra black boxit, ngritja, kapja e fotove, editimi, paka shumë. Ndërkohë, ne pam në videon e cila u shfaq në minutat e para, që kishte dhe shumë elementet e tjera, veç fotografisë. Po, po. Ne kemi gjithashtu edhe disa instalacione, gjithashtu kemi dhe shfaqen e një filmit artistes Ornella Vërpsi, gjithashtu dhe një film të shpis të ushëve, që do e shojnë. Pra shumë elemente të cilat janë bërë bashkë, po që në thelb kanë pasur figurën e femrës. E parë në këndvështrime të ndryshme. Dhe në fakt, ngjarjet e fundit, ngjarjet cilat na kanë shoqëruar pjesët e fundit, sidomos në këtë periudhë të gjatë tranzicionit në Shqipëri, ku në herë pas here figura e gruas, e nënës, e femrës, e motrës, ka qenë gjithmonë në vëmendje, i kanë nxitur vajzat për të hapur këtë ekspozitë, për ta trajtuar jo më si një objekt, pra për ta parë atë në këndvështrime të ndryshme. Por ne do të lidhemi tani me profesor Shpendin në një lidhje Skype, për të ndarë dhe ai me ne natyrisht përvojën që pati me, ndoshta nuk është era e parë që ai bashkëpunon me studentët e tij për të hapur ekspozita të kësaj natyre. Profesorin e kemi në lidhje Skype dhe në fakt nuk është vetëm,
Profesor, mirë se erdhët në ekranin ton. Mirë se u gjetëm. Kënaqësi që ju kam një lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana dhe që jeni pikërisht aty ku është hapur ekspozita. Jam këtu edhe me gazetarin e RTS-s, Tiranë, zotin Arben Kruta, miku im i vjetër. Përshëndetje Arben. I cili edhe në këtë vap që është jashtë normales, bashkë me një mik tjetër, ka në galeri për të parë ekspozitën. Ne erdhëm për të qenë korrekt me ftesën që na bëri profesor Shpendi, sepse nuk kisha kohën dhe mundësinë të vija në momentin që u bë ekspozita, por gjeta rastin dhe erdha sot. Dhe po shikoj këto çuditëra kaq të bukura të këtyre vajzave duararta, të cilat janë një plejad që po del nga duart e Shpendbengut. Unë i uroj atyre gocave aty në studio. Më vjen mirë që gjejmë aty pikërisht njerëz që vizitojnë ekspozitën, edhe që marrim përshtypje të tilla. Profesor, si u bëre bashkë me këto vajza? Më treguan që ju jeni njohur qysh në vitin e parë me to, si e pritët ju hapjen e kësaj ekspozite, idenë e këtyre vajzave? Tani vajzat tash un kam një vajzë timen, që quhet Gea. Por tash jam bërë jo me një, por jam bërë me 5 vajza. Vajzat janë trajtuar një sër si bija ime, që dua shumë, dhe këto vajze janë studentet e mia. Dhe janë shembulli i studentëve shqiptarë. Shembulli i studentëve shqiptarë. Unë para disa kohësh, pra në fillim të vitit, prej dy pata një eksperiencë shumë mirë në Finland, ku dhash mësim në një nga shkollat më të mira të vendeve nordike, pikërisht për artet. Dhe në momentin që rash kontakt me studentët e mi finlandezë, kuptova që ne studentët e mi nuk kanë asgjë më pak se sa studentët europian, dhe imaginojni që Finlanda është një nga vendet me nivelin më të lartë arsimor në botë, është shembull që nuk arrin dot asnjë shtet tjetër. Dhe po ju them pa pikë dyshimi që këto vajza janë në të njëjtin nivel dhe ndoshta në disa raste edhe i tejkalojnë ata studentët e mi finlandezë në Finlandë. Për pasionin, për vullnetin dhe për kurajën që kanë. Vajzat para një viti, po thuajse, mbën një erdhën në klasë, ku klasa është gjithashtu edhe studio ime, pra unë studion e kam lënë dispozicion të studentëve, që ndodhet brenda universitetit. Studentët punojnë në studion time, personale, në mjetet e mia. Dhe kur vajzat erdhën thanë, profesor, dhe duam që të bëjmë një ekspozite. Më dëgjoni? Ju dëgjojmë shumë mirë, profesor. Ja. Më thamë, profesor, kemi vendosë të bëjmë një ekspozitë. Po? O, e thësh, po. Pa, kemi mendu mirë, i thësh, shapje një ekspozitë? Po, tha, kemi menduar mirë, tha. Jeni gati, po. A, të sigur, ta. U dhanë ato orientimet e duhet, unë në thash orientimet për teknikat që të përdorëshin. Po? Pa, e thash, nuk do përdorë një aparat fotografik, do përdorë një vetëm telefonin tuaj celular. Interesante, po. Dhe temën një lash dirë vajzave. Po. Më vonë, më vinë pas pak që pak disi të drojtura, e tjera, më thanë, profesor, tha, po, ne kemi zgjedhë, që temë, tha, trupin femror. Më pak, ushtan nga pak disi, se thash, vajzat, studentët vitit dytë marrin një iniciativë tillë që të trajtojnë trupin femëror, është pak e vështirë, thënë drejtë, nuk e kanë bërë dhe shumë artistë tjerë. Dhe i thash, dakord, filluan cilin, do filloni punën e thash. Por para se filloni punën, do konsultoheni pak me të gjithë artistët e famshëm, sot në botë se si e kanë trajtuar gjithë artistët e famshëm trupin e femërës. Dhe gjithashtu, përveç laboratorit tim në klasë, gjendet edhe biblioteka ime personale. Dhe vajzat e din shumë mirë kanë ardhë me çanta, kanë marrë të gjithë kolanat e revistave të fotos, që janë koleksionin privat, dhe gjithashtu, gjatë gjithë kohës, janë marrë me studimin e të gjithë autorëve që kanë trajtuar
figurën e nudës që në fillim të viteve 20 shekullit kaluar, pra me linjën e artit kontemporan modern, me devizjen data e tjerë e tjerë deri në ditët tona. Në basi u konsultuan me këto materialet arkivore, edhe me dhipa që unë lësh, atë e filluan, tha, do fillen punën. E ta është bajsa që limi jo është nuk kërë që të bëjmë ekspozit me nudon, se në fillim ishte ideja që të bëjmë nudon, po. Jo, duhet të jetë trupi femrës, por trupi femrës të jetë, por të mos duket. A qëllimi juaj duhet të jetë jo të paraqisni si një objekt karnal, ose një objekt antropologjik, që që shikon për shumë një mjeka, po një... Dhejtime tja nuk duhet të zhjate me këto tjera, pasi që shikon gjithë njëzit e tjera, po duhet sinoni që trupin femror të shikoni si një vepër arti, të këtheni në vepër arti. Për këte u morë si Shtambull disa eksperimente që janë kryer në Amerikë në vitet 60 shekullit kaluar, dhe përse i përket teknikave, më tej Amerikanët e filluan, por nuk e vazhduan më të loj gjinie të fotografisë. Shu që bajsat jo vetë që e morën të loj teknike, po e te kaluan, e quan në një vet tjetër edhe nga pikpamja e këndvështrimit. Dhe këj ka qenë qëllimi e ekspozitës. Pra, qëllimi për t'i dhënë një mesaj shoqëri shqiptare, ose për te i shoqëri shqiptare, sepse mesajë është universal, që femra sot nuk duhet të bëjnë viktim e dhunës, pra e dhunës jo vetëm fizike, po edhe e dhunës e mentalitetit vjetër, në mënyrën se si perceptohet femra sot në shoqërinë shqiptare, jo vetëm tash, jo vetëm shqiptare, po edhe për te, ju i dini ngjarjet që ka ndodhë kohët e fundit, Shqipërinë, Kosovë, edhe në vëndet tjera. Pra kjo në vetë vete, kjo ekspozit është një lloj mesajji për të gjithë femrat që të kërë respekt për trupin e tyre. Pra, sepse si shdini, unë nuk duhet përmend më ngjarje që janë dhënë nga televizionet e tjera, sepse ato dhjen nga gjithë, nuk duhet ta plagë të familjarët që i kam përjetu këto fenomene, por edhe vajzat të cilat nuk arrin ta përballojnë dot këtë lloj presionit të mentaliteteve anakronike, psikologjike, të kaluara, ose mentalitete barbare që ekzistojnë ende në shoqërinë tonë, në momentin kur shoqëria jonë shkon drejt qytetërimit evropian, ato duhet jenë konsciente të vetëdijshme që mos të dorëzohen, po të adversojnë veten e tyre, pikërisht në momentin e autodestruksionit, veç shkatrimit që ato i bëjnë trupit vetë, edhe qenies tyre. Ky ka qenë mesazhi. Profesor, kam një pyetje. Profesor, brënda kësa ekspozite janë përfshirë edhe themi autor të tjerë dhe elementet të tjerë, po mua më ka bërë shumë përshtypje zgjedhja që ju kini bërë të një autori që shpesherë është konsideruar nga kritika letrare si fëmija i Brektisur e të tjera etiketime të Edgar Allan Poe, që në fakt në bot njihet me poemën e famshme të Corbett. Është shumë interesant se si është bërë gati-gati një urë midis figurës femërore dhe konceptit të shtëpisë ku ju e kini hapur këtë ekspozit. Sa po fillova të thoja çështjen teknike dhe çështjen konceptuale, kuratoriale. Për këtë arsye u zgjodh një shtëpi e vjetër tiranëse, të cilën na e vuri në dispozicion artistja e njohur Marina Grabovari. Ajo ju ka sjell një mesazh, por nuk mundi të vinte dot në studion tuaj. Vajzat kërkuan mesazhin dhe letrën që Marina na ka dërguar, do ta lexojmë pak momente më vonë, se është për gjithë ju. Unë e falenderoj përzemërsisht se nuk është hera e parë që Marina Grabovari e lejon të ambient për të përdorë nga artistët. Në vitin para 4 vjetësh, në kohën e pandemisë, këtu është në të njëjtin obor, në të njëjtin kopër është organizuar një ekspozitë tjetër me ku prezantuan 100 artistë shqiptarë për vjetorin e 100 vjetorit të Tiranës. Dhe vajzat thanë profesor, duam vetëm këtë lloj ambienti. Ambienti ishte totalisht i papërdorshëm.
Pa ishte pak rrëmuj, një gjendje kaotike, nuk sepse duke qenë se edhe banorët vetë nuk banojnë shumë në këtë shtëpi, dhe me që shtëpia do ketë fatin tragjik që do prishet në të ardhmen, sepse nuk mund t'i bëj dot ballë planeve urbanistike të Tiranës. Atëherë ne vendosëm që ta zhvillojmë ekspozitën në këtë lloj ambienti dhe si shembull morëm për planin kuratorial pikërisht veprën e Edgar Allan Poe's, që është rënja e shtëpisë së ushërve. Ku në veprën e tij pikërisht Edgar Allan Poe bën një simbioz të figurës së femrës me shtëpinë. Edhe në psikanalizë, Jungu, Freud e tjerë e kanë trajtuar në mënyrë sinkretike figurën e femrës dhe shtëpisë, sepse siç e dini, shtëpia e parë njeriu është pikërisht barku i nënës. Dhe rënja e shtëpisë së ushërve lidhet edhe me vdekjen e personazhit kryesor të veprës së Edgar Allan Poe's. Kështu që është marrë ky lloj koncepti poetik, të cilën zoti Arjan Leka në hapjen e ekspozitës e trajtoi në një mënyrë të jashtëzakonshme. Një arsye tjetër është sepse vajzat kanë krijuar dhe një video eksperimentale që i përputhet, hapet me fjalën e Edgar Allan Poe's, Edgar Allan Poe edhe të flasë, falë bashkëpunimit që patën me një studentin tim Romar Abrarin, e cili animoj deri diku figurën e Allan Poe's e bërë që tiste, dhe gjithë vepra videos është me teksturat grafike të filmit që është realizuar në vitin 1928 nga një grup artistësh amerikan. Është film eksperimental ose ekspresionist, ku ekspresionizmi hyri në Amerikë, që është pikërisht shtëpia e ushërve i Weberit. Dhe të gjithë elementet grafik që janë në këtë film të jashtëzakonshëm janë marrë si shembull edhe nga vajzat për t'u aplikuar qoftë në video, po qoftë edhe në të gjithë punimet që shikoni këtu sot. Po ashtu në këtë ekspozit, unë duhet të falenderoj edhe artistin shumë të njohur shqiptare sot në Europë edhe në botë, Orneta Vërsi, e cila pranoi që t'i bashkohej grupit të vajzave me punimin e saj në një video të jashtëzakonshme. E cila trajton në mënyrë perfekte temën që kishim ne në ekspozitën tonë. Pra, raporti i femrës me shoqërinë sot, jo vetëm me shoqërinë shqiptare, Orneta aty jep një mesazh universal të jashtëzakonshëm, një video pa fjalë e cila të ngjeth mish, po ta shikosh. Është ndoshta si mesazh është edhe më lart se Edgar Allan Poe, jo se duhet të bëj tash ta mbytyshë Onir. Se është artiste, është artiste aty, po po them që është një realizim i jashtëzakonshëm. Pra, protesta që bën Orneta Borsi ndaj shoqërisë, e cila ke trajton figurën e femrës. Dhe për këtë arsye, filmin, ajo e ka titulluar Nevermore, kur më. Është publiku se ka njohur këtë dërim sot dhe pati një interes të jashtëzakonshëm. Pra ne prezantuam vetëm dy filma, hapëm me filmin e Orneta Borsit, të cilën publiku shqiptar, po edhe ai botror nuk e njeh si filmmaker, pra si prodhues videosh. E njohin vetëm si shkrimtare, fotografe, piktore, po nuk njehet shumë si realizuese filmash. Dhe për këtë unë e vlerësoj shumë Ornedën për aktin që bëri duke bashkuar vajzave në konceptin e përgjithshëm kuratorial që kishte ekspozita. E fundit që mos asgjash se qëllimi im ishte mos tisja vetë po ti dhe zoja ti merrni hapësirë vajzave. Po ta shikoni këtu mbrapa, është një derë atje. Po. Ai ishte i vetmi instalacion i imi, ku është shkruajtur, është marrë një shprehje Otto Weininger-it, kur njeriu nuk e vret dot të keqen brenda vetes, e ka kollaj shumë të keq ta projektor këtë të keqje ke trupi një tjetri. Te trupi një tjetri. Dhe për këtë ne unë bura një pasqyrë me një çekiç, që në momentin që ai afrohej, për spektatorin afrohej atë çekiç që kishte këtu në ball, edhe te sy. Dhe në fund është shkruar, thyje e pasqyrën tënde, pra secili do ta fillojë nga vetja, para se të rregojë ndar tjetrin. Dhe po ju them që akti final ishte fantastik, ku një vajzë, që është dhe ajo artiste, Olesja Podgorica,
mori guximin ta thyen të pasqyrën dhe po ju them që ky ishte finalizimi më i bukur i kësaj ekspozite. Bashkë me bajt, kaq se fola shumë, po ju them që jo profesor, mua ka qenë një kënaqësi e jashtëzakonshme punoja me këto tri që janë ardhmë në Shqipërisë. Faleminderit ndërkohë. Dhe që na përfaqësojnë fal vajzat tani. Përveç kësaj, me datën 29, do shkojnë në Serbi, ku do hapet një nga ekspozitat më të mëdha, mbas Japonisë, Francës, gjithë Kanadas, Polonisë, Belgjikës e tjerë, ato do paraqiten me novelet grafike të treja vajzat, dhe një grup shumë i madh të studentësh, në muzeun kombëtar të Leskovacit në Serbi. Me datën 29, nisim atje për të ndjekur inaugurimin e ekspozitës. Që nuk është vetëm kjo aktivitet, po janë dhe shumë aktivitetet tjera që ato marrin pjesë. Profesor, unë juroj shumë suksese, po ndërkohë kam një pyetje edhe për Arbenin. Arben, nga gjithçka që pe, kush të bëri përshtypje dhe e provove atë që kiçin të pasqyra që thot profesori? Në të ekspozit më bëri përshtypje qitërsia, originaliteti dhe natyrshmëria e penës e këtyre gozave. Unë do t'i vlerësoj shumë ato, do t'i vlerësoj shumë punën e tyre, më bëri shumë përshtypje. Genci, Shpendi jo pa qëllim mëftoj për të më treguar me krenari çfarë ato kishin bërë. Unë nuk e pata fatin sepse isha jashtë, nuk isha këtu, por erdha sot dhe koincidoi edhe me intervistën që Shpendi po jep në RTS Korçën. Ndërkohë që edhe unë jam në RTS Tiranën, kështu që jemi të një institucionit bashkë. Ndërko, të ka propozuar miku ytë Shpendi ta provosh atë që kishin dhe pasqyra? Është thyrë gja pasqyra, është thyrë, është bërë akti. Një shqiptare dha për gjigjen. Me shumë kënaqësi, po nuk e patëm këtë fat, a thyen një pasi se ka thyer gocat. Jo, ka thyer një vizitore. Ah, vizitore. Ata do ishte artistë. Profesor, duhet vendosësh një pasqyrë të re aty. Jo. Aq është. Ajo është shumë kuptim plot. Është simbolike. Thyej pasqyrën. Pasqyrimin tënd. Ju falenderoj shumë për të bisedë kaq të këndshme. Është kaq shumë e rëndësishme. Po. Ato vajzat përveç se janë studentë, ato janë heroina, po të shikoni gjithë të ndërtimin që është bërë këtu, që nga mbulimi qatiz, vendosja e dritave, e kanë bërë ato. I thojnë 3 javë, më shumë se 3 javë, gati një muaj, nga 6 e mëngjesit deri në orën 12 të natës, duke punuar pa pushim, në mes të vapës, e kanë bërë ato me duart e vetat, çdo gjë. Dhe pa asnjë lloj financimi, përveç firmës, nuk duhet të përmend për reklam, të kjo, firmës e cila prodhon qeset plastike të plerave në Tiranë, ajo ishte i vetmi sponsor që kër i pa vajzë ata i vogla ta si mund t'ju marën lek jo ta, dhe i adhuroj plastikën e zezë. Nuk e gjithë, i gjithë kjo investim që është kolosal, po jo themon, është bërë vetëm me parat e familje së vajzave. Me parat e familjës vajzave të cilat unë i panenderoj përzemërsisht. Për mbështetjen që ju japin vajzave. Faleminderit profesor, ju urojmë shumë suksese, ju urojmë bashkëpunime të tjera, apo kaq të frytshme me studentët tuaj. Faleminderit ju. Faleminderit që na u bashkuat në këtë format televiziv. Ndërkohë ne do të vazhdojmë bisedën me vajzat në studio. Ishim duke folur pikërisht për këto elemente përzgjedhur dhe meqense së fundi folëm për Edgar Allan Poe, është shumë interesante kur lexon dhe kur njeh deri diku subjektin e këtij romani. Pra, një shtëpi e cila ka mungesën e figurës femërore, nga ana tjetër personazhe të tjerë të cilët kuptojnë më vonë se si janë varrosur për së gjalli. Pse zgjodhet Edgar Allan Poe dhe pikërisht këtë roman? Në fakt nuk themi që Edgar Allan Poe në zgjodhi ne. Ju zgjodhi ju. Kështu që erdi krejt natyrshëm, thjesht gjatë rregullimit të vendit, gjatë ngritjes së shtëpisë së ushurve, ishte dhe thjesht erdi krejt natyrshëm dhe tham, kjo shtëpi është shtëpia e ushurve, sepse ka një histori mbrapa dhe do ketë një histori të njëjtë, do ketë një fat të njëjtë me shtëpinë e ushurve. Dhe
ashtu si fantazëm në për korridoret e shtëpis, gjenë edhe figura femërore, si tek vepra ushërve, kështu dhe tek ekspozita jonë. Dhe... Për gjithë publikun, rënja e shtëpis ushërve është një roman shumë tronditës, që në fakt Edgar Allan Poe, autori i cili është përfolur, jeshtë zakonisht shumë, tregon se si një shtëpi e shkatëruar, në fakt është e lidhur me kjo shtëpi e shkatëruar është e lidhur me figurën femërore, nga ana tjetër me fatin e vetë shtëpisë. Edgar Allan Poe, i cili është konsideruar shpeshherë si fëmia i braktisur, thotë: "Unë nuk kam besim tek përsosmëria e qenies njerëzore. Njeriu tani është më aktiv, por jo më i lumtur, as më inteligjent nga sa ishte 6000 vjet më parë." Në fakt ju e sillni figurën e femrës në këtë shtëpi kaq të brisht. Nuk do të tregojmë që femra është vetëm e brisht, do të tregojmë që është edhe e fortë në të njëjtën kohë. Prandaj kemi vendosur të përdorim edhe teksturat. Pasi teksturat janë materiale të ashpra, dhe duke ndërlidhur me një trup të brisht, tonë të kapim tamam konceptin, po jo ta tregojmë femrën vetëm si diçka, një objekt delikat ose. Tonë të tregojmë që ka më shumë se delikatese, ka forcën për të vazhduar, ka forcën për të dashur veten, dhe ka forcën për të bërë gjithçka që ajo do. Të ndalem pak këtu tek forcën për të dashur veten. Çfarë elemente zgjodhët për t'i treguar publikut që është publik sigurisht janë edhe gra, vajza që kanë ardhur, kanë vizituar, por natyrisht edhe djemtë, edhe meshkujt, edhe burrat. Po, që në momentin e parë që ne vendosëm që të përdornim trupin femëror nudo, kemi dashur të japim atë guxim femrave për ta dashur trupin e tyre. Pasi është mënyra më e mirë për t'ju treguar çdo lloj femre që çfarë lloj forme kanë, çfarë lloj ngjyre, ato mund të kthehen një vepër arti. Edhe ne këtë donim të tregonim, që ta kthenim trupin e tyre në një vepër arti, dhe ato ta shohin vetë trupin e tyre si vepër arti, pasi trupi i femrave është vepër arti. Ndërkohë, Vikena, po. Ornella Vorpsi është një tjetër artiste që është bashkuar. Si u bë përzgjedhja e videos së saj? Atëherë, videoja e Ornelës nuk është transmetuar më përpara, por ajo u bë bashkë me ne për të përmbushur konceptin e ekspozitës tonë. Është video e titulluar Nevermore. Po. Dhe në video tregohet zemra e një femre që nxirret nga trupi i saj dhe grihet në një makineri mishi. Kjo video nuk është transmetuar dhe nuk është bërë publike deri në ekspozitën tonë. Në fakt, fenomenet e reja të cilat kanë prekur shoqërinë ditët e fundit, kohët e fundit, kanë qenë shumë të rëndicë edhe për mënyrën se si vetë femra e trajton veten e saj, po ndonjëherë edhe pjesëtarë të tjerë të familjes. Cili është ai element që jep këtë mesazh në ekspozitën tuaj? Elementi kryesor është, në fakt, është bërë një bashkim elementësh në mënyrë që të gjitha të komplimentojnë njëra tjetrën. Që nga zgjedhja e vendit, që nga mënyra e ekspozimit të punëve, që nga zgjedhja e tyre, që nga instalacionet, dy instalacionet që kemi, një tek hyrja ku zhvillohet dhe videoja e krijuar nga vetna, edhe pasqyra për cilën u fol edhe nga profesori. Kështu që çdo gjë në një farë mënyrë e komplimenton njëra tjetrën, të gjitha shërbejnë në kuadër në mënyrë që të japin mesazh më të fortë. Kështu që janë bërë në një formë, një lloj mënyre, janë zhvilluar në një formë mënyre që të kenë vërtet kuptim kur rrin aty bashkë me njëra tjetrën. Teksa trajtoni metamorfizimin që pson trupi i femrës, ju ndaleni edhe tek trajtimi i trupit të femrës si një generator emocionesh. Apo ja? Po. Pra, siç u tha më parë, kemi përdorur teknikat e artistëve amerikanë të viteve 60-70. Ato janë bërë për arsye të tjera. Ne kemi pasur një arsye. Sigurisht, të gjithë njohim revolucionin seksual vitit 60. Është vërtet, po. Dhe fillimisht kur bëm ato provat e para me tekstura, pam që çliron një lloj emocioni. Pse? Sepse trupi femëror, tekstura nuk e formojnë trupin femëror. Mbi trupin femëror formojnë të gjithë teksturat, qoftë edhe linjat e drejta. Linjat e drejta nuk duken më të drejta.
në trupin femëror. Pra krijoi një emocion, gjallë një emocion komplet tjetër edhe për shikuesin, por edhe për ne, sepse ashtu si trupat që kanë krijuar metamorfozën dhe anamorfozën, ashtu dhe ne gjatë gjithë procesit të ekspozitës, që nga fillimi i saj deri në fund, deri ditën e hapjes, mos themi edhe këtë ditë që është akoma e hapur. Ndijem dhe kemi përjetuar një lloj metamorfoze. Erisa, mendoni ju që me këtë ekspozit kini arritur synimin tuaj për të sensibilizuar femrat shqiptare, po jo vetëm? Për ta parë trupin veten e tyre, fuqinë e tyre, një këndvështrim tjetër? Mendoj se gjithë ideja ekspozitës u arrit që në momentin që u thye pasqyra. Sa ishte momenti më kulmor i ekspozitës, edhe ne vetë nuk e prisnim që të ndodhte, nuk prisnim që një femër të merrte guximin dhe të vinte ta thyente pasqyrën. Prandaj mendoj që koncepti është kuptuar dhe synimet tona janë arritur. Mendoj se do fillojnë edhe femra të tjera të shikojnë veten e tyre ndryshe dhe mos kalojnë më në vetë shkatrim. Prandaj dhe vetë instalacioni që u bë nga profesori, instalacioni pasqyrës ishte një nga veprat më të mira atje, pasi tregonte shumë, edhe pse ishte thjesht një pasqyrë. Më tregonte shumë, dhe sidomos në momentin që pasqyra u thye, se rastësisht në momentin që po jepej edhe filmi i shtëpisë së ushqyerve, pasqyra kur u thye në film, në filmin e shtëpisë së ushqyerve, u thye edhe në të njëjtën kohë. Edhe ka ndodhur në një mënyrë shumë rastësore. Edhe ka qenë një moment super i bukur. Shumë e bukur. Ndërkohë, të ftojmë edhe vajzën tjetër, se janë katër artiste, të cilat janë bashkuar me Lisa. Melisa Nevruzi, e cila nuk ka mundur do të vinë në studio, por naturisht është pjesë e grupit të artisteve. Melisa, mirë se na erdhe në studio, megjithëse me Lisa. Mirë se na erdhi, mirë se i gjeta. Melisa, cili ishte roli jot në këtë ekspozit? Roli im në këtë ekspozit, si gocat e tjera, ekspozita jonë e parë, rol shumë i rëndësishëm, por të katër ka bashkë ne jemi rëndësia që ato që e bën këtë ekspozit. Si të duk ideja e artisteve të tjera, e shoqeve të tua, në pra kur u hodh ideja, si të duk? E realizueshme apo se ndonjëherë ka edhe skepticizëm në minuta në hapat e para të si të marrim në fillim? Hedhja e idesë, domethënë në fillim fare nuk e kishim imagjinuar fare që do vinte deri në këtë pikë që do arrinim të ndërtonim të gjitha, si instalacionet, si dhe vendin, edhe ekspozimin e fotove gjithashtu. Do të thënë, nuk e prisnim të bëjë kaq e madhe e gjitha. Do të thënë, pas një viti që u bë gjithë puna, ja arritëm deri aty. Por në fillim jo nuk e mendoja që do bëj ashtu. A ke pasur mbështetjen e familjarëve të tu? Se profesori na tregoi pak momente më parë që ju nuk keni pasur mbështetje financiare dhe të hapur sot një ekspozit për rritës së vërtetës kërkon dhe një financim, kërkon dhe një mbështetje. Përveç se një firme që ju ka dhuruar qeset plastike, ju gjithçka e keni bërë me financimet tuaja dhe të familjeve tuaja. Si e ka pritur familja jote kur ti ke treguar që do të hapni një ekspozit? Tani po, siç e tha dhe vetë, për të hapur një ekspozit normale që duhen financime, duhen të ardhura, duhen dimes. Familja ime ka pritur shumë mirë, normale një familje mesatare, janë përpjekur shumë të më ndihmojnë me sa janë mundur, si emocionalisht, po ashtu dhe me anë materiale dhe janë ndjej shumë përnder, jam shumë e lumtur që më kanë dhënë pranë në të kohë. Dhe faleminderit gjithashtu dhe sponsorit ton të vetëm që ju sa po e përmendët. Ndërkohë, vajzat na treguan, po dhe profesori që gjatë ekspozitës ka pasur një moment kulminacioni thyrjen e pasqyrës dhe aq më tepër nga një vajzë. Si interpreton ti këtë? Tani, pasqyra në fillim nuk e prisja që të thyej, nuk prisja që të kishte dikush atë lloj guximi që të thyente pasqyrën. Dhe sidomos kur u thye nga një vajzë, nga një femër, e cila ishte kulmi për mua, mësën, këtë femra është guxim, sa edhe meshku që i ofruan të shumë meshku për ta thyer dhe nuk e thyen, e provua njërë dhe e landa, ajo e arriti dhe në fund që ta thyete, mësën, për mua ishte gjëja më e bukur. Mendon që ekspozita ja ka arritur qëllimit? Deri me tani, kemi marrë shumë komente pozitive, gjithashtu shumë njerëz që e kanë kuptuar mesazhin dhe po, ja kemi arritur qëllimin dhe mund ta kemi edhe kaluar.
E ke diskutuar me artistet e tjera? Cili do tjetë objekti i radhës për ta për një tjetër ekspozit? Morët për herë të parë figurën e femrës, ose më saktë trupin e femrës, dhe goditet në shenjë. Hera e dytë, cila do tjetë shënjestra? Mendoj që ajo duhet tjetë një surprizë për momentin, por kemi një projekt që do të vi shumë shpejt. Mirë, unë të uroj shumë suksese. Faleminderit që ndave me ne punën dhe emocionet e kësaj ekspozite, ndërkohë që ju keni pasur ashtu sikurse e theksuam gjatë minutave të këtij emisioni edhe mbështetjen e artistes thonë me cilën krenohemi, Marina Grabovarin, shpeshherë e etiketuar si një yll kishuar në prapasken. Ne shkëputemi me Melisën, e falenderojmë shumë për prezencën e saj. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit. Natyrisht për publikun, Marina Grabovari është e njohur si një artiste, sidomos me çmimin e fituar në festivalin 21 të këngës në RTS-n vitin 1982, ndërkohë që Marina ju ka ofruar shtëpinë. Si piketuat këtë shtëpi në Tiranë dhe pse pikërisht atë shtëpi? Është e vetmja që ka ngelur ashtu siç ju e donit apo kishte edhe objekte të tjera? Është një ndër të vetmet që ka mbetur. Ndër të vetmet. Dhe gjithashtu ka pasur edhe një pozicion shumë të mirë, pasi është edhe në qendër të Tiranës. Edhe profesori jon ka pas bërë ekspozitën e vetëm përpara atje. Kështu që për ne ishte vendi perfekt që në momentin që e pam, pasi ne kërkuam dhe vendet e tjera, thjesht nuk po gjenim dot një vend perfekt për ne. Dhe në momentin që e pam për herë të parë vendin, thjesht e dinim që aty duhet të kryej ekspozitë. Si priti Marina kërkesën tuaj? Ishte goxha emocionuese sepse thashë që po jep një jetë vendit për herë të fundit. Kështu që është për herë ka qenë krahapur ndaj artistëve që ta përdorin shtëpinë e saj si një vend për të ekspozuar punët e tyre. Dhe në fakt, kur kontaktova me Marina Grabovarin, me gjithë dëshirën e mirë për të ardhur në studio, ajo mendoi që të dërgonte pikërisht një letër për këto artiste të reja, duke shprehur gjithë emocionat dhe dëshirën e saj për mbështetjen që nuk është hera e parë që ju jep artistëve të rinj. Të japësh një mundësi, do ta quaja unë këtë ekspo të hapur në oborin e shtëpisë time. Rastësia nga ndonjëherë është mundësi për të realizuar një dëshirë. I takova ato vajza bukuroshe me një tjetër në një tjetër ekspozit të artistes Anila Zajmi, bashkë me profesorin e tyre, shokun tim të shkollës, Shpend Bengu. Shkurt, mora informacion për atë që donin të realizonin dhe pa u menduar ju dhash mundësinë të përdorinin oborin e shtëpisë sonë. Tashmë për së dyti një ambient mikpritës për artistët. Me një temë mjaft interesante, jashtë koracës vezulluese të pavlerë të kohëve moderne, artistet e reja vinin me një zë ndryshe, gjë që më shtoi përveç dëshirës edhe kureshtjen. Jam e kënaqur që mundet ta bëj realitet këtë projekt pa menduar për asgjë materiale. Mbetem e hapur për të tjera iniciativa rinore. Mendoj që kjo është detyrë dhe mision për këdo. Faleminderit Marina Grabovarit, artistes tonë, dhe besoj ajo do të marrë vlerësim jo vetëm të këtyre artisteve të reja, por gjithë publikut i cili tashmë na ka ndjekur. Ju jeni artiste që i përkisni një tjetër brezi. Keni ulëmtuar, kërkuar, siç tha profesori, nëpër libra, ndoshta në revista të ndryshme për të parë se si është trajtuar. Çfarë mundet të huazonit nga këto elemente të së shkuarës dhe çfarë keni mundur të sillni nga ato që ju i shihni, i prekni sot? Më së tepërmi kemi uazuar pjesën kompozicionale të gjës, pra pjesën teknike, si që tha dhe nga profesori, sepse trupi femëror ishte një subjekt i cili ishte i ri për ne, pra ne nuk ishim punuar më parë me trupin femëror. Dhe normalisht ato shkrypjet e para kanë qënë, si temi, një sikleti madhë, sepse nuk ishim mësuar më parë me këtë subjekt. Pra ishim mësuar të bënim lloj fotografi të tjera, lloj të tjera fotografish. Dhe normalisht këtë kemi marrë nga revistat, nga studimet që kemi kryer. Normalisht u fole edhe për artistët që kanë përdorur mjetet grafike dhe më parë, kanë përdorur mënyrën e tyre normalisht, ne sollëm një version disi modern të gjës.
në një mënyrë komplet tjetër, me një mesazh komplet tjetër, në një vend komplet tjetër. Dhe ku më bukur mund të zhvilloj kë ekspozitë sa në Shqipëri, kur vërtet duhet të sjell një frymë re, qoftë edhe artistike, por qoftë edhe me një mesazh të fortë, ndoshta për të nxitur një revolucion midis mjetit më të rëndësishëm që mund ta bëj këtë, që është arti. Vikena, tani sigurisht ekspozita do të qëndrojë, do të vazhdojë të qëndrojë edhe disa ditë hapur, por si keni mundur ju të themi ti bëni një jehon kësaj ekspozite duke patur parasysh edhe faktin që objekti kryesor është trupi i femrës dhe ndoshta ju vetë do doni që më shumë se sa nga bota mashkullore ajo të vizitoheshe nga vetë femrat. Si keni mundur ta përhapni të themi këtë lajm? Atëherë, ne përhapëm lajmin nëpërmjet rrjeteve sociale, familjarët, miqt tanë, ju paraqitëm, do me thënë, informacionet se dhe vendin ku do të hapeshe ekspozita dhe sigurisht ata na mbështetën me shpërndarjen e lajmit. Më shumë kanë qenë vajzat që e kanë vizituar, gratë? Që pa keni vërë regjeturit? Jo, kishte... Se ka pak ditë që është hapur ekspozita? Kishte nga të dyja gjinit, pra kishte edhe femra, meshkuj, vajzat reja, pra ishin pak a shumë gruponshat nga plus 15 dhe sipër. Erisa, kjo lloj ekspozite që është e veçantë në llojin e vet dhe që nuk është se na ndodh shpesh në Shqipëri të shohim ekspozita të kësaj natyre, është një ekspozitë e cila mendon si artiste e re që je duhet i përkas pikërisht të artmes, pra bashkimit të gjithë këtyre elementëve. Po, unë mendoj se siç na ka thënë dhe ne pra profesori. Pra, përket artit bashkohor, po, është një nga elementet që duhet i përkas po, të artmes së artit në Shqipëri? Unë mendoj se po, pasi me sa kam parë unë artin që po bëhet aktualisht në Shqipëri, nuk është se po thot gjë, nuk po provokon më. Dhe edhe një gjë që ne na ka thënë profesori jon, është që në qoftë se ne nuk provokojmë artin tonë, nuk kemi bërë asgjë. Dhe prandaj mendoj se ekspozita të tilla duhet të bëhen akoma, se ne këtë kemi pasur edhe si qëllim kryesor të provokonim njerëzit me artin që bënim, po ta tregonim nudon, po edhe mos ta tregonim. Duhet të ishte aty dhe mos ishte atje. Prandaj mendoj se këto ekspozita duhet të bëra akoma më shumë, që një person kur vetë viziton një galeri arti ose një shtëpi ku vendosen këto këto fotografi, duhet të rita shikoj fotografin dhe mos e kuptoj direkt, duhet ta studioj fotografin, ta shikoj dhe ta shikoj në disa pikë pamje, jo të shikoj diçka dhe ta kaloj. Prandaj edhe ne jemi përpjekur sa më shumë me gjithë materialet që kemi marr, të bëjmë këtë të mundur, edhe në momentin që ne marrim shumë komente pozitive, duke parë njerëz që rinin me minuta të tëra duke parë fotografin tonë për ta kuptuar, edhe më vonë vinin dhe na pyesnin për fotografit. Me zaurovin pyetje, a ka ndodhur që ju kanë pyetur? Po, ka pasur shumë raste në momentin që kanë ardhur, kanë dalë dhe kanë ardhur na kanë pyetur që çfarë ka qenë koncepti, pse janë vendosur këtu, kjo fotografia pse është bërë në këtë lloj mënyre. Edhe ka qenë goxha komente pozitive që na kanë bërë dhe neve të ndihemi shumë mirë, pasi kjo është ajo që donim të tregonim. Edhe kuptuam që kemi provokuar në momentin që njerëzit u interesuan për fotografinë dhe erdhën dhe na pyetën. Ndërkohë, shumë interesante se si ju e konceptoni trupin e femrës jo të kthyer në një objekt, por përkundrazi një trup që merr një tis të hollë hedonizmi. Apo ja. Sepse në fakt për publikun hedonizmi është një ndjenjë kënaqësia, një ndjenjë kënaqësie e cila në vetvete është pikërisht qëllimi që do. E vërtet, po, nuk është, thënë, është një objekt i cili përcjell emocion më së shumti. Fotografia jonë dhe mënyra se si ne duam të trajtojmë trupin femëror. Hedonizmi është sikur të jetësh pak nga i pluhuri i hedonizmit. Le të themi jo, sepse nëse themi që është vetëm hedonistik, pra humbet një pjesë shumë e madhe e emocionit. Kështu që është një kombinim, le të themi, shumë e mirë të dyjave për përgatitur produktin final dhe për të prezantuar te publiku. Është tamam sikur të bësh atë recetën që e ke në shtëpi dhe i ke me miligram, me gram të gjitha, edhe i vendos mënyrën e duhur për të krijuar produktin sa më të mirë në fund. Po, dhe duke si kur kjo e përmbyll të gjithën, atë qëllimin tuaj, hedonizmi i cili në fakt i ka rënë një thellë tek filozofia, po ndërkohë nga ana tjetër, si e mendoni, cili do tjetë reagimi i shoqërisë kur hapen ekspozitat të tila bashkohore me elementet të tila?
si e mendoni reagimin e publikut? Mund të ketë... Se ju thatë që qëllimi është që publiku të reagoj, të ketë? Ne nuk dhe kishim probleme, as komendet pozitive, as komendet negative. Pra gjithë shka e priste? Po, nuk është se mendojmë se gjithë njerëzit do e kuptojnë, ose gjithë njerëzit do e më promë atë që ne mendojmë. Apo do nga me presi? Po, dhe nuk është se është problemi mi madhë, në momentin që ata reagojnë, da i kësaj, unë e kuptoj dhe bisis edhe gotët e kuptojnë që ne kemi arritur qëllimin tonë dhe i kemi provokuar ata, në momentin që ata po reagojnë si negativisht edhe pozitivisht. Qëpar duhet të ndryshojnë në artin bashku kërhorë shqiptarë në vitet që vinë? Ju kini ende vite për të studuar, do të vazhdoni me të tjera pjesmarje, ndoshta në ekspozita ashtu së kërse tha profesori, pas pak ditësh do t'jeni në Serbi, ndoshta në vëndet tjera të Europës, ku do të merni edhe aty eksperiencët të tjera. Si e mendoni, qëfar duhet ndryshoj? Ju kini goditur deri diku, tek publiku. E vërtet, po. U mendoj se arti shqiptar duhet të ketë rënjë të thella në mendësin e shoqërisë, pra a i duhet të ndikoj në një farë mënyre, sepse arti është një mjet shumë i fuqishëm, pra ka fuqin e duhur për të ndryshuar mendësin, për të ndryshuar shoqërinë, mënyrën se ajo funksionon, si ajo mendon, sepse mënyra se mendon është shumë e rëndësishme, se gjithë shka tjetër. Mendohet njerë, pastaj ndjehet, pastaj veprohet, kështu që besoj se arti, sidomos në Shqipëri, duhet të fokusohet më tepër tek kjo, në mënyrë, përdore si mënyrë për të edukuar, unë nuk do përdore fjalën edukim, për letë mbetet ajo, për të edukuar jo vetëm brezat e rinj, por për të edukuar një shoqëri të tërë, për sjellje një mesazh shumë të fortë, shumë sensibilizues, një mesazh i cili të jetë aq i fortë sa që ti të mos edhe kur të mbyllësh veshët, që mos e dëgjosh, sepse ka njerëz që e bëjnë këtë, të dëgjosh atë skamën e fortë të mesazhit. Kështu që kjo mendojmë ne si grup se kemi diskutuar këtë shumë herë si temë. Në fakt, çfarë arti duhet bëj, sidomos në Shqipëri, sidomos në këtë kohë kur Shqipëria vërtet i duhet një frymë të tillë arti, një frymë të tillë e cila vërtet të ngjall diçka tek publiku. Ju morët pikërisht trupin e femrës, duke ju referuar, siç tha edhe profesori, ngjarjeve të fundit, ngjarje të cilat vazhdimisht na kanë shoqëruar, na kanë tronditur, po ato ngelen aty, pra izolohen për një farë kohë, diskutohen dhe pastaj duket sikur ripërsëriten. Po. Dhe kjo është akoma më tronditëse. Ka temat të tjera të kove të fundit që po tronditin shoqërinë shqiptare që ndoshta ju kanë kaluar kështu në fillën e mendimit për të hapur një ekspozit tjetër në një tematik tjetër, se ka elementet të rinjë që po futen, si që është për shumbull diskutimi ma për familjen, për eksistencën e saj, për ndryshimet e mëdha që po pëson apo që mund të pësojnë në vitet arshme, në dekadet arshme. Ka goxha tema, por më njëra arsyeja pse në fakt zgjodhëm figurën femërore si temë të parë, është sepse gjithçka rrjedh nga figura femërore. Është tamam si ajo shtëpia, bëhet paralizmi tamam i shtëpisë së Edgar Allan Poe's me figurën femërore, që siç u tha edhe nga profesori, femra është shtëpia e parë, barku i nënës. Kështu që prandaj donim të fillonim pikërisht nga kjo, një problem rrinjësor në shoqëri, sepse kur nuk respekton një femër, kur ti kthesh ndaj një femre në mënyra të ndryshme, qoftë fizike, qoftë emocionale, ka lloje të ndryshme psikologjike. Pra ti gjithashtu ke rënuar shtëpinë tënde. Ke rënuar shtëpinë vërtet. Po. Dhe tema të tjera që ju ngacmojnë sot, çfarë janë? Cilat janë konkretisht? Ka shumë tema sociale. Për shembull, unë mendoj se një nga temat më aktuale janë edhe problemet psikologjike që kanë moshatarët tonë. Pasi e kam vënë re që shumë nga moshatarët e mi janë, kanë lojnë periuda depresioni, fillojnë marrin antidepresant, edhe për mua është temë pak delikate, pasi kam edhe njerëz në shoqërinë time që i kalojnë këto. Edhe nëse do të doja të prekja një temë tjetër, do doja të merresha me këtë lloj teme. Pikërisht për këtë. Po. Pra, në mënyrë të veçantë me individin, me ndryshimet, me përqasjet që ai në mënyrën se si bota e trajton edhe sa presion i jep një individi. Edhe që e bën të kalojë në momente shumë të vështira deri në momente të ka pjesë depresionit. Edhe unë mendoj se është një temë shumë e rëndësishme që duhet diskutuar, pasi rastet poshtohen shumë. Poshtohen shumë. Pra, tema ka mjaftueshëm që mund të ngacmojnë. Ndërkohë, ju më thatë që janë dashur jo pak, po gati 3 javë, ndoshta më shumë për ta ngritur po, si ekspozitë. Pra, nuk është një
objekt që shkon aty i ekspozon objektet dhe kaq, nuk është dhe kaq e thjesht. Kjo do t'ju pengoj ju që ta hapni ekspozitën qytetit të tjera? Jo, nuk mendoj se do ishte ajo problemi për ta hapur ekspozitën në qytetet e tjera, pasi edhe pse ishte punë e lodhshme, në fund kur morëm rezultatin ishim super të kënaqur, po e haruam lodhjen. Këtë na ka thënë dhe profesori, në moment që do mbaroni të hapit ekspozita do e haroni lodhjen dhe kështu ndodhi vërtet. Po tani do ta mbyllim emisionin, po me një premtim. Do na premtoni këtu publikisht që do ta sillni ekspozitën dhe në Korçë. Po, të vi ndoshta si surprizë, do ishte më mirë. Si surprizë. Po. Besoj në Korçë do të gjeni objekte të tilla që do t'ju ndihmojnë. Ka shumë. Ne ju mirpresim se tani na i shtuat më shumë kuriozitetin, pa se çfarë ka brenda në këtë ekspozitë dhe a do mundet do të na sillni ndoshta një pasqyrë të re apo atë pasqyrë në thyer. Ju falenderojmë për gjithë elementet dhe për mënyrën se si e trajtoni artin bashkëkohor në Shqipëri. Ju falenderojmë për punën e palodhur dhe ju urojmë shumë suksesën të ardhmen. Faleminderit, ju shumë faleminderit. Mirë, ne ishim në studio me katër artiste të reja, të cilat natyrisht kanë korur suksesin e tyre të parë me hapjen e ekspozitës së tyre të parë. Ishim në studio me Marilenën, me Erisën dhe me Vikenën, ndërkohë në lidhje Skype na u bashkua edhe me Lisa, artistja tjetër e cila është pjesë e grupit dhe natyrisht dhe kuratori kësaj ekspozite, profesor Shpend Begu. Unë ju falenderoj që qëndruat edhe sonte me ne në këtë mbrëmje të sejntes në ekranin e RTS Korçës dhe ju rikujtoj se bashkë do të ritakohemi në formatet të tjera televizive. Ju uroj të kaloni një verë të këndshme dhe të qetë. Natën e mirë.